Çdo startup i cili krijon një produkt të ri inovator që nuk është në treg, si hap të parë duhet të aplikojë për patentën apo të regjistrojë markën e biznesit, duke bërë të mundur që produkti apo shërbimi ofruar si dhe emri të mos dublohen apo të mos keq përdoren. Në një intervistë për Skan TV, drejtoresha e përgjithshme e pronësisë industriale Rovena Beqiraj thekson se për herë të parë është hartuar një udhëzues mbi pronësinë intelektuale për bizneset e reja në mënyrë që të garantohet fuqizimi i tyre. Për këtë qëllim është organizuar dhe një workshop i dedikuar. Është shumë rëndësishme që në fillesat e para në të cilët mendojnë për hartimin e plan biznesit të tyre apo krijimin të identitetit të tyre, të mendojnë edhe për një strategji të mirëfillt të objekteve dhe të drejtave të pronësisë intelektuale. Pasi këto do ta ndihmojnë biznesin në orientimin e tij në treg, pra që në fillesat e tij në krijimin dhe formëzimin e elementeve të dallueshmërisë të këtij biznesi në treg në raport me bizneset e tjera të cilët ofrojnë shërbime apo produkte të ngjashme dhe më pas do ta fuqizoj edhe në këmbëvështrimin financiar. Dim që për startupet është një nga elementet më të rëndësishëm është pikërisht edhe arritja e financimit të biznesit të tyre dhe një nga kushtet sidomos për financuesit e huaj është që këto startupe të kenë të gjitha objektet e pronësisë intelektuale të regjistruar. Në qoftë se flasim për një startup i cili në bazën e tij ka një shpikje, pra ka një ide inovatore e cila sjell një risi në qoftë në teknologji apo përmirëson një proces tashmë të ri në treg, pa dyshim që askush nuk mund të vijë dhe të investojë nëse nuk ka një patent në lidhje me këtë shpikje. Por si është interesi i bizneseve shqiptare për të regjistruar markën e tyre? Beqira i shprehet se interesi ka ardhur në rritje, por ka ende hapësira për më shumë ndërgjegjësim. Drejtoria e përgjithshme e pronësisë industriale është një drejtori e cila ka në funksion të saj regjistrimin, administrimin dhe promovimin e objekteve të pronësisë industriale. Dhe kur flasim për objekte pronësisë industriale, kemi të bëjmë me marka, me patenta, dizenjo industrial, tregues gjeografik dhe emërtime të origjinës. Dhe për të thënë të vërtetën, numri më i madh i aplikimeve janë pikërisht në marka tregtare. Vlen për të theksuar që ka një interes të shtuar nga bizneset për regjistrimin e markave dhe mbi të gjitha dhe përshtrirjen e tyre në shtetet e tjera, pasi një biznes në momentin që është i suksesshëm, padyshim që synon që të arrijë edhe në tregjet ndërkombëtare. Me mbrojtjen e markës në Shqipëri, bizneset kanë mundësi që të operojnë edhe në shtetet e tjera normalisht. Regjistrimi i markave në territorin shqiptar ka një shtrirje territoriale, pra ekziston mbrojtja vetëm në territorin shqiptar, por në momentin që një subjekt ka interes tregun ndërkombëtar, atëherë mund të kërkoj nëpërmjet zyrës drejtorisë përgjithshme të pronësisë industriale, e cila në këtë rast do të shërbejë si zyrë origjine, për të shtrirë këtë mbrojtje edhe në shtetet e tjera në cilën ai do të shtrijë aktivitetin e tij. Fal në shkrimin të disa marrëveshjeve bashkëpunimi që Shqipëria tashmë ka me shtetet të ndryshme ndërkombëtare, bëhet të mundur shumë thjesht shtrirja e markës në territore të tjera, vetëm duke aplikuar në pranë zyrës së DPV-s, pra pa pasur nevojën që të shkojë në secilin nga këto shtete dhe në secilin nga zyrat homologe për të aplikuar, dhe njëkohësisht me një tarifë më të ulët, sepse aplikon me tarifë vetëm pranë DPV-s dhe nuk ka nevojë që të paguajë tarifa individuale për secilin nga shtetet në cilën kërkon të zgjerojë biznesin e tij. Marka është e vlefshme për një biznes për një periudhë 10 vjeçare që nga momenti i regjistrimit dhe më pas është e nevojshme që të ripërtërihet.